ka një ajet Kur'an ku njeriu do thotë në botën tjetër, edhe kriminalet, edhe qafirët, edhe muslimanët të pakujdesshëm, vetëm me emër ato që kanë qenë vetëm si tifos të Islamit, do thuan sikur të isha përgatitur për jetën time. Vini vetë, fjala për jetën time. Njeriu nuk do thote sikur të isha përgatitur në jetën time, se ne jetë kryesore zamë këtë dynjë. Ashtu, që është gabim. E di që është gabim. Që nuk është jetë. Kjo klasë në të cilën kryhet testi, edhe pastaj rezultatet që në ditën e gjykimit. Kjo nuk është jetë. Nëse ti mendon të kënaqesh në këtë dynjë, ke gabim. Nëse ti mendon ti je rahat në këtë dynjë, ke gabim. Nëse ti mendon se do jetojsh pas prove, ke gabim. Po ti nuk je robot, ti je njeri. Allahu na pru këtu të përgatitemi. Edhe prandaj njeriu në botën tjetër do thote sikur të isha përgatitur për jetën time. Se Allahu në Kur'an, këtë kemi thonë disa herë, në asnjë vend nuk flet rastësisht për me një dëni gerëm ose dëni fjalë për ta mbush tekstin. Allahu nuk flet kështu. Edhe germat në Kur'an kanë rëndësi të madhe. L edhe për. Edhe fi për shembull. Allah thot, li hajati, sikur të isha përgatitur për jetën time. Do me thonë, jeta e vërtet i dashur Allah. Nëse deri tash të qeni pa kujdesshëm, tash zgjohu. Jeta e vërtet fillon në momentin që ti i mbyll syt nga kjo dynjë. Të dish, atëherë fillon jeta. Vdekja është dalje nga klasa. Vdekja o dalje nga klasa. Ja jep Azrailit testin që ke mbush, a e merre çon e arkivon ke Zoti, çat test dhe marrësh në dorë botën tjetër dhe shoh çfarë ke bën krejt, edhe me ata inshallah në xhenet. Aman, në varë sa ke mbush. Nëse ke vrapu mbas parës, non stop. Ato inshallah i gjenë, atje mund të i gjesh djegmi komplet. Nuk shpëtojnë. A nëse me ato pare je përgatit, i ke përdor, si që thotë Allahu në Koran, u e betegi fima ataka Allahu darel akhire, atër ke shpëtoj. Edhe, krejt ato që ti ka dhënë Allahu, ato mirësi në këtë dynjë, mundohet ta fitojsh botën tjetër. Darel akhire, shtëpinë ahiretit. Sa që jo jetë e vërtet. Fatkeqësia e shumë kriminalëve në botën tjetër dashur vëllezër do jetë se nuk ka fund, s'ka fund.